Edukimi i fëmive 10 parimet në edukimin e fëmive Parimi i 8 Shfaqe e mëshires dhe dhe mshuris. Në një parim që e kam shpiguar më heret, kam më përmendur se edukimi është interaktiv. A i përfshin dhenjen dhe marjen, ndikimin të kënjerëzit dhe të ndikuarit prej tyre, të kuptuarit e të tjerve dhe dhenja e mundësis që ata të nga kuptojnë, të reqja e tyre dhe të qenit i të reqër prej tyre. Që të ndodhe gjithë kjo, ka nevoj për një katalizator, një substancë që do të kryoj moralin e domos dhe ga dishmërim psikologjike të prinderve dhe fëmive. Kjo substancë është kombinim i mëshirës, dashuris, inkuraimit, shpërblimit për veprat të mira, shfaqe e brengës keqardhjes dhe lidhjes shpirtërore dhe shqytësimit për të ardhme në antarve të familjes, dhe sidomos për fëmijët në mesin e tyre. Êshtë shumë e njohur se sjellja e prindërve me fëmijët karakterizohet në përgjithësi me mëshirë dhe dhëmshuri. Padyshim se ka raste kur fëmijët e vegjël do të mendojnë se prindrit nuk merakosen për ta. Për shembull, kur i qortojnë, kur i japin urdhra ose kur i ndalojnë për diçka, kur i mohojnë disa lukse apo kur i këshillojnë që të mos shoqërohen me disa individ e kështu me radhë. Me gjitha të në kemi nevoj për mënyra që do të nëndihmojnë ta neutralizojmë këtë përshtypjet të tyre. A të mund të quajmë si masë e heqës e masës disiplinore, diçka shka në përmjetët cilës mundet të rinjallim grotosin e mardhë me fëmijët tanë. Në përmjetë këse metodologje, ne mundet të ngulisim në mendin e tyre bindjen se të gjitha gjërat që i bëjmë janë për të mirën e tyre. Këtë nuk mundet të arim dyshe përveç në përm shfaqjes së mëshirës, inkurajimit të tyre dhe shprehjes së kujdesit, dhe kjo kur ata janë të Ja disa shembuj. Sa më e vogël të jetë fëmia, aq më tepër e friksojnë ato gjërat që ka rreth e qark. Arsyeja është se truri nuk ka një vend të ndarë të gjërave të rrezikshme dhe të frikshme nga ato të sigurta. Për këtë arsye, shfaqja mëshirës nga prindrit bëhet burimi i ndjenjës së sigurisë për fëmijët. Në mesin e formave të ndryshme të shprehjes së mëshirës, ndarja e ndjenjave me fëmijët tan qëndron në rangun më të lartë. Është e domosdoshme që së pari të kemi aftësinë të njohim ato ndjenja dhe të përpiqemi t'i kuptojmë. Një fëmi gëzohet me gjëra të cilat fare nuk e kapin vëmëndjen e një të rrituri. Nga shëma i zemërojt dhe reagon da shumë gjërave që një i ritur nuk reagon atë mënyrë. Këtu shihet rëndësia e marrjes pjesë në ndjenjat e ti. Imagjinoni, një fëmijë duke qar për humbjen e një lodre të lirë, dhe zakonisht nuk kupton çka kujt të qarit. Ai mund të jetë për shkak të frikës se do të ndërshkohet për humbjen e saj ose për faktin se mendon se ajo është një lodër e shtrenjtë ose madje friksohet se nuk di si mund ta zëvendësoj. Për këtë arsye, prej prindërve pritet që të përpiqen të kuptojnë ndjenjat dhe mendimet që sillen në mendin e tyre. Ato mendime duhet të shqyrtohen dhe të përgjigjemi pa marr parasysh, a mendojmë ne si të rritur se ata janë në logjik apo të arsyeshëm apo e kundërta. Imagjinoni një fëmijë që e sill në shtëpi nga shkolla raportin e provimit të tij, për të cilin nuk ka pse të jetë ndo pak krenar. Gjatë provimit ai kishte qenë shumë optimist, se do t'i tregonte familjes se ka qenë në mesin e tre studentëve më të mirë. A i tani ndihet më shumë i shgënyur me vetën dhe me zje kishtë kaluar provimin. Nuk a dobi të kritikohet për këtë gjë, apo të braktiset në i e ti. Për kundrazi, ne duhet t'ja lehtësojmë atë të duke ndarë ndinjat me të dhe duke i thënë fjalë u shëhuese si. Ne dim se ke bërë të pa mundurën, provimi ka i që vështirë. Nuk është fundi botë ose rë er tjetër do të dalësh më mirë inshallah. shala. Natyrisht, se ndarje dinjeve me fëmien në dhem shuri dhe pismare në gëzim dhe i dherimin e ti, dhe të inkurajoj të hapet më shumë dhe nesh. Kjo gjithashtu do të pasuroj aftësin për edukim më të mirë. Ne imi në dini për shumë dje me vajza që ankojen për pa mjaftu e shmëri në kujdesin për ta nga familjet e tyre. Por, të jesh i mërshirë në kupton të thuash, po, mjaftë shpesh dhe këtë të bësh bas të përgjigjeve të tua për kërkesat e fëmijës. Natyrisht me disa përjashtime, sepse ne nuk kemi mundësi gjithmonë të për gjigjemi kërkesës e fëmijës. Ar sya, përse duhet të themi po, ka të bëj edhe me lumëtorin e ti. Po, por jo tani, kjo mund të jetë një tjetër opcion. Po, por, kjo do të realizohet kur të ritesh edhe pak, një opcion tjetër. Po, por jo para se të memorizosh pjesën e caktuar të Kuranit. Po, por kjo do të bëhet kur të kesh kursyer më tepër para. E kështu me radhë. Ndonjëherë, poja jon do të ketë nevojë të pasohet me disa udhëzime, ndërsa herëve të tjera ajo duhet të pasohet me veprime konkrete për të materializuar kërkesën e fëmijës. Gjë rëndësishme është që ta sigurojmë atë se ne i kuptojmë ndjenjat e tij i prioritetet e ti dhe imi të gatshëm që të bëjmë ditë shka për kërkesat e ti që a i të bëjt me i lumëtor. Mëshira me fjal dhe me vepër Natyrisht se fëmijët do të ke nevoj të dëgjojnë fjal të ëmbla dhe të bukura. Mirë po vetëm fjalët nuk do të vazhdojnë të gjenerojnë djenjat të këndshme. Kujdesi për ta du të shfaqet në karakterin dhe veprime tonën dhe tyre. Kujdesin dërsjelt është ndinja e bukur e gjeneruar me vepër. Ati jepet, pesu e shmëri dhe thellësi në përmjet komenteve, por edhe veprimit. Këtë mund ta mësojmë nga jeti kuranor. Nuk barazohet e mira me të keqen. Të keqen në kthe me të mire atër e rëmiku ytë, do të bëhet me njëherë mikingusht. Këvirtyt u dhërojt vetëm atyre që durojnë dhe vetëm atyre që kanë një fatë madhë. Më poshtë dhe të përreqesim edhe disa situata praktike ku demonstrojt kujdesi. Së pari. Përgjigja ndaj shakave që i bëjnë fëmijët, qeshja e bashkë me ta dhe pjesë në kujtimet e njarive të ambla gjatë jetës të tyre në shtëpi, në familje, gjithmonë përreqitja e besu e shmëris ndaj tregimeve të tyre, pra i kosa nuk ka në një shkak të qartë për të dyshuar në to. Tërkjo e forcon në lidhen emocionale me fëmijet në një nivel shëqëror dhe usil një ndjenjë të kënajsis dhe qëtësis. Së dyti, aftësia jonë për t'i kuptuar dhe për t'u kujdesur për fëmijet, gjithashtu mund të demonstrohet në qështje që janë më intelektuale apo ideologjike në natyrë. Këtë e bëjmë duke lejuar t'i shprejnë opinionet dhe sugjërimet e tyre në qështjet ose aspiratat e tyre për të ardhmen, pastaj ato mundet të diskutojnë me tamë. Në fakt shumë prindër mendojnë se fëmijëve u mungojnë idet ose gjykimet e shëndosha, prandaj mendojnë se të dëgjuarit e tyre është humbje kohe. Sipas tyre fëmijët duhet ose të mësojnë nga përvojat e prindërve të tyre, ose të kalojnë kohën e tyre duke mësuar gjëra të tjera të dobishme. Ky mendim do të ishte vërtet sikur të ndanin pjesën intelektuale të fëmijës nga qënja e tij emocionale, mirpo ne fëmijën mund ta shohim ndryshe e shumë si një qënje të tërësishme dhe të pandashme. Durimi ju në për të dëgjuar mendimet e tyre do të shijet nga ta si kujdes që u të regojnë tyre. Kjo një të forcoj uniteti në familje dhe forcon dinjat e përkatsi se fëmijës në ta. Përveç kësaj, fëmijët përfitojnë gjërat të tjera nga bisedat me të rritorit. Së treti, Një sferë tjetër ku manifestohet mëshira dhe aspekti i shpirtëror i fesë, Në fakt, ky aspekt ka rëndësi tepër të madhe sepse ai ka të bëjë me thelbin e edukimit dhe me substancën kryesore të jetës së familjes. Sa bukur është të shohësh një baba duke mbajtur dorën e të birit të tij teksa shkojnë në xhami për të falur namaz. Sa bukur është të shohësh tër familjen të ulur rreth babait duke lexuar diçka rreth Kuranit. Babai dëgjon dhe i përmirëson aty ku gabojnë. Njësoj emocionuese është pa me mrekulluish me familjeve të ulura bashkarisht duke kënduar i, i duke e lutur Allahun për të mirat e ti, ose një familje që është ulur të dëgjoj referatin në një libri që ka bërë njëri prej fëmive. Kur fëmijet të marim pjesë në aktivitetet të tjela vullnetare, ata mundet të ndinë mirë njohje për prindrit që u kanë dhenë këtë mundësi. Dhenja është për blimit dhe inkurajimi. Kur të inkurajojnë fëmijën të filu një përpjekje për një gjë që e do, A i e shek si demonstrim të kujdesit ton për të, pas i kimi ndimuar të ma të realizojnë dëshirën e ti. Përveç kësaj, të inkurajuarit e një fëmije në ditë shka, që e zjedh, sugjuron se ne e pranojmë aftësin e fëmijës për të bërat të veprim. Dhe gjithashtu, i të se ne i besojmë aftësisë të ti për të arritur sukses në atë përpjekje dhe kjo është shtyrje e madhe për forcen e ti. E vërtit arse inkurajime shpërcaktues kërësore i numrit të herojnve me të cilët shteti mundet të mburet. Prandaj i është të matës si për masave të modernitetit dhe avancimit të një shteti. Sa më tepër për që shëqërit zhvillohen, a që më tepër ata i të shmojnë talente dhe a që më tepër ata i në dhe u japin më shtetje morale dhe materiale atyri që i posedojnë ato. E kunder ta, e kësa i është gjithashtu e vërtet. Azje nuk e nëzit admirimin e shteteve të pa zhvilluara dhe ata nuk e shojnë madhështi në gjërat e mëdha. Do t'i pareqesim edhe disa konstatime për nevojnë në kurajimit dhe shpërblimit. Sudimet dhe eksperimentet kanë të reguar se që fardosh përblimi që synohet u jepet fëmive për veprat e mira, duhet u jepet me njëherë. Kjo e ndimon fëmijën të ndërtoj një lidhe me disë veprave të mira dhe shpërblimeve që i të reqin ato. Se rezultati kësaj, a i do të motivohet, do të i përsërisë veprat e mira, dërsa ato të bëhen pjesë e karakterit të ti. Në anën tjetër, vonimi i shpërblimit mundet të dërgoj një mesaj të gabuar se a i nuk ka kur farë vlerët e edhe pse kjo nuk është e vërtet. Êshtë e qartë se të gjithë njerëzit, të vjetër dhe të rinj, në mënyrë të natyrshme e duan korin e fryteve të punve të tyre. Kjo madje sjarohet si në hadithin e të dërguarit, paqja e Zotit qoftë mbi të, për trajtimin e mirë të punëtorëve. Paguaj punëtorin para se ti thajë djersa. Statistikat nga shumë ulumtime tregojnë se shpërblimet morale, jo materiale, ka ndikim më të madh tek fëmia se sa ato materiale. Arsyeja është se gjestet jo materiale përcjellin ndjenjën e kënaqësisë dhe lumturisë më të mirë. Ulumtimet nuk janë kufizuar vetëm tek fëmijët. Ky konstatim ka dalë i njëjtë për të gjithë njerëzit. Fakti se këto gjeste nuk bartin kosto fare na bën të mundur të japim sado që dëshirojmë. Në përmjet kësaj, fëmija merë shumë i kurajim, motivim dhe shenja të kënaqje së prinderve me të. Shpërblimi moral duhet të marrë formën e një buzqeshje, një puthje, një përqafim apo një ledhatim të butë. Ajo gjithashtu mund të marrë formën e përkëdhelje së kokës ose shfaqjes së lumturisë dhe pranimit në fytyrë për atë që fëmia bën. Përveç kësaj, prindrit mund të i shpërblejnë fëmijët të duke treguar kujdes dhe duke i lavdëruar. Sa u përket shpërblimeve materiale ato përfshijnë dhënën e parave për fëmijët ose çokoladatave ose një shans për të lozur me top me fëmijët ose për të vizituar disa shok, ose për të qëndruar me të gjatë për të parë një film të tij të preferuar apo për të luajtur diçka që ai ka qejf. Një edukator ka thënë: Jepu fëmijëve shumë dashuri dhe pak para. Nevoja tyre për dashuri është shumë e madhe dhe ata gjithmonë i dalin me pak para. Shumë njerëz, sidomos të, të pasurit, e bëjnë të kundërtën. Ata shpenzojnë shumë para, por përthuaj se nuk u japin do një kujdes ose më shirë. Një kombinimi i shpërblimeve morale dhe materiale mund të përdoret për t'i dikura juar disa cilësi të këshia të fëmijët. Për shembul, nëse një fëmi i vonon dhe tyrat dhe ndo nuk i bën, atere nëna e ti duhet i thotë. Nëse i kryen dhe tyrat për para orës të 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 Ose nëse një fëmi e nga të smon vlan ose motrën më të vogël, në nëjë thot. Nëse nuk e përserit më, dhe të qoj të qojtë e parku. Êshtë e do mosdoshme të ja qartë, shprejhjen e keqe dhe në të njëtën mënyrë është e do mosdoshme të premtimet. Ndo njëherë, fëmija vendosë kushte për të kryrë një punë. Për shembul a i thotë, unë do të amarë këtë ose atë nga tezja, nëse me lejonit të shkoj të ikë ose a jo ose unë do të vi me ko nëse më lejoni të vizitoj shokun tim të nesërmen, ose do të apastroj dhomë nëse vla i me pastron. Fëmija nuk duhet të shpërblet fare në asirën për këtyre situatave. A i duhet të detyroj të kry detyrën e ti pa në një shpërblim ose ndryshe, ndjen një përgjësisë të ti do të dopsojt. Gjithashtu, duhet të bëjt kujdes që të mos keqë praktika e dhenjës të shpërblimeve dhe padashe të mlidhen karakteristika të këqia të këfëmijat. Nëse një fëmi 4 vjeqar insiston për shembul të flej pram babaj të ti dhe nëna e bin të flej në duke fruar një qokolat, a i është i prirë të bëj një lidhje me dizduratës dhe veprimit për të cilën ka insistuar. Ka gjasë që a i ta përsëris disa erë të veprim. Vërtet, kujdesi, inkurajimi dhe ofrimi shpërblimeve janë të gjitha qështë që, që shumica njerëzve nuk u kushtojnë do njërë ndësi. Ata nuk arin të kuptojnë që shpërblimet dhe inkurajimet janë mjetë për të arritur unitetin e familjes dhe për të ndërtuar mardhënje të mira midis prinderve dhe fëmive.